mbrëmje speciale dhe është shumë pritur në katin e parë të qendrës tregtare Toptani, aty ku Diesel hap dyqanin e parë në Shqipëri. Tashmë të pasionuarit pas kësaj marke prestigjioze do mund të gjejnë koleksionet që kishin kërkuar. Fokusi do jetë denim dhe jeans, dhe këtu do arrin të gjejnë të gjitha larjet dhe të gjitha prerjet për çdo lloj konsumatori, kështu që secili nga klientët do arrit të gjejë çdo lloj fit që ati do t'i përshtatet, dhe kjo është kori tyre, ata e bëjnë më së miri këtë gjë dhe janë ndërkombëtar, kështu që është çdo fjalë ishte e tepërt, sepse një klient i vërtet që e din se çfarë është Diesel, e din shumë mirë se cili është fokusi. Dhe vetë klientët duket se që në ditën e parë e gjetën veten te ky dyqan. Diesel është një brand që praktikisht më pëlqen më shumë se çdohet, sepse I love denim, dhe përveç denim që është jeansi, kanë cool stuff, rrobat e përditshme që është praktikisht e rrallë ose e vështirë të gjesh në Tiranë. Dhe Diesel ka fiksa të stil që do për përditshë, mos jeni shumë ngarkuar, ti je gjithmonë e freskët edhe gjithmonë e kuruar. So, e kam pritur pak si shumë. Në jetën tonë të përditshme besoj se nuk është që kemi shumë kohë për të angazhuar për pjesën e veshjes, prandaj besoj që Diesel është një nga brendet që ta lëson shumë punën, duke pasur shumë opsione, të cilat janë të përshtatshme që në mëngjes deri në darkë. Sigurisht që një event i tillë në botën e veshjeve nuk mund të shpëtonte stilistëve. Po është një dyqan me notat kohëve të fundit, modern, koherent, është tamam Diesel, beton, metal. Fiks për këtë firmë që e kemi dashur që kur ishim adoleshen dhe vazhdojmë ta duam edhe tani, se ngelemi gjithmonë të rinj. Edhe na pëlqen shumë kjo markë, na pëlqen shumë dyqani që është vetëm për Dieselin, se brendet dihet që kanë lezetin e vetë në përqendra si kjo e Toptanit apo. Edhe jam shumë e kënaqur që u hap, edhe më pëlqen shumë. Ndonë se kojnë e ka pasur në raftet e dyqaneve të saj këtë brend të njohur, çelja e një dyqani ekskluziv që sjell Diesel në Shqipëri bën diferencën. Unë jam shumë entuziast që Diesel i ka ardhur në Shqipëri, në fakt, pa tjetër e kam hasur në Europë, po e kam vlerë në kojnë, shpesh herë, duke qënë se në një nga multibrandet që kojnë ofron ka qënë Diesel, edhe kam gjetur vetën atje shpesh herë në qoftë në konveksionet e verës, qoftë në aksesorët, çantat, këpucët, atletet e mia sot janë Diesel, bluza ime është Diesel, kështu që e kam një markë të dashur që zë një pjesë mirë të garderobës time. Diesel ka qenë më përpara dhe në Coin, por ky është një ide e re, një koleksion i ri dhe presim me shumë entuziazëm, duke qenë se Diesel i është ikonë e jeansit dhe ratis për gjithkënd, kështu që mirëpresim gjithkë që do të ndihet rehat dhe bukur. Mjafton vetëm historiku i pasur i Diesel për të sjellë në vëmendje në gjithkujt atë çka kjo markë përfaqëson. Një brand italian prezent në treg që në 1978 dhe ka shumë vite histori dhe është ndër brendet më të rëndësishme që bëjnë pjesë në pillars të modës barë botërore. Ritmet e muzikës së përzgjedhur i dhanë klasin e duhur kësaj mbrëmjeje që Kojnë dhe Gener 2 organizuan tek Toptani, aty ku tashmë risia nuk përbën më lajm, pasi në këtë qendër tregtare janë instaluar markat më të njohura jo vetëm në veshje, por edhe në elektronik, ushqime apo argëtim.